Por Spidrizi, vazhdoni mos e keni të qartë, ju pam që pas seancës kishit një komunikim në obor me zotin Bardhi. Ishte ndonjë paknësi, ndonjë shqetësim për tre votën tuaj, a u shprehën këto lloj revolte sepse në studio në fakt nuk e kanë kursyer paknësi raport me ju? Sigurisht që këtu kemi dy përqase ndryshme sepse për te i zërave tjerë, shumë nga ato para politik, sapo ju thash përsa i përket asaj që unë do ta merja si pozicionim formal i grupit parlamentar Partisë Demokratike, pash një adresim dhe një artikulim të zotit Bardhi, cili ishte korrekt në raport me të. Jo, zoti Bardhi nominalisht ishte më shumë se korrekt, madje justifikoi më shumë se ju veten për tre votën që ju dhatë. Jo, unë nuk po justifikohem. Ka qenë një gest dhe një akt, po them, politik dhe geopolitik. Ne e nderuar nuk kemi votu askur në Shqipëri kanë ardhur afganët, askur iranianët, askur kanë ardhur ujgurët, askur u bë marveshe për varrezat ushtarëve grek, askur bë marveshe për ujre dhe shumë marveshe të tjera. Por, ne besojmë që kur bëhet fjalë për Italinë, ne du të rëgojmë që politika jonë e jashme është e unifikuar, dhe, për shumë, po të kujtojnë në histori, do të mjaftonte një votimi tillë qoftë për General Telinin, për shumë, i cili është një personazh të cilët ne gjithë shqiptarët i kemi borxh, sepse u vra pikërisht për të mbrojtur kufit territorial të Shqipërisë dhe në këtë kuadër, këshilltarët tanë në Bashkinë e Tiranës do të kërkojnë që busti i gjeneralit Telinit të vendoset prapë në vendin që ka pas. Pra, jo që nuk kam asgjë për të fshehur apo për të ardhur vërdall, edhe herë tjetër pra them për Partinë për Drejtësi Integrim të Unitet, pasi ranë si për gjithë opozitën të gjithë ato mas vendimit gjykatës kushtetuese që nuk kishte pengesë ligjore, ne kemi bërë një votim politik, geopolitik, për treguar edhe një herë tjetër që për PD-un dhe për çdo shqiptar, sepse Shqipëria ka pas gjatë gjithë kohës një fat keq, ne kemi qenë gjithmonë një vend europian, por fatkeqësitë historike na kanë lënë gjithmonë në perandorit e lindjes. Që nga via Teodosit, Osmanët po doni, traktati i Jaltës po doni. Pra, nuk ka qenë një vendim as i shtyrë, as e ka pas në i gjë tjetër mbrapa, por ka qenë qartësisht për të thënë që ne jemi mirënjohës Italisë dhe edhe jertë tjetër, po e përsërisëm, akoma jam i paqartë, mund të sqaroni ju që kjo pjesa e opozitës pjesëve nuk e votoi se ishin në bojkot, apo nuk e votuan se ishin kundër marrëveshjes. Nuk e votuan për shkak të qëndrimit apo bojkotit, jeni i paqartë, por në fakt duket se janë të dy faktorët bashkë. Sepse shumë nga ata, ne jemi, unë jam dhe përshumë antari i grupit misis në parlamentit shqiptar me Italinë. Dhe në komunikime tona aty janë, kanë thënë, vetëm të shohim vendimin e gjykatës kushtetuese. Përsa i përket asaj bisede me zotin Bardhi dhe me zotin Noka, që mendova se ndoshta do t'ju kishte qartësuar, ishte bojkoti apo fakti që nuk pranuan as vendimin e kushtetuesës mbi marrëveshjen Rama Meloni. Unë kam qenë i qartë dhe herë tjetër po them që sipas nesh dhe PD-us që politika shqiptare ka një problem shumë madh. Sepse ne mund mos bijem dakord dhe mund të jemi në diskutim për shumë çështje, por jo përse përket politikës jashtme. Pra nuk bëhet politike brendshme me politikën e jashtme ku dikush bëhet me Athinën për Bejlerin, dikush tjetër vën në diskutim marrëdhënien me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Prandaj thashë që ka qenë një vendim geopolitik i qartë që ne kur bëhet fjalë për integrimin dhe padyshim për raportet e veçanta miqësore për gjithë atë që ka bërë Italia me ne kemi bërë këtë veprim. Këtu mund të keni të drejtë se këto janë anemit tona politike. Gjithsesi, a ishte një gurë dhe dy zoq, po ju pyes për këtë sepse ndoshta përveç të mesazhit në makro, për cilin ju ishit shumë kocin zbrëmjen e sotme, a kishte edhe një mesazh për opozitat me këtë qëndrim? Erdhi herë tjetër, nëse ka një mesazh për gjithë politikën shqiptare. Rëndom, pa kam vënë rrem gjatë gjithë kësaj kohe, faktën me katër mandate që jam në parlamentin e Shqipërisë. Ne si parlamentar, si politikan, por edhe shteti shqiptar, ka një problem shumë të madh për të dizenjuar atë që është çështë kombëtare shqiptare. Kush është interesi i shqiptarëve? Dhe sigurisht që përcaktimi i këtij kush është çështë kombëtare dhe interes kombëtar janë ato që përcaktojnë dhe vijat e kuqe dhe linjat e kuqe në politikën e jashtme. Dhe nëse ka një politik, apo në qofse ka një ministri që nuk i përket maxhorancës, por shtetit, ka të bëj pikërisht me politikën e jashtë, ku ne du t'jemi shumë qartë dhe du t'jemi konsekuent. Për shumë, po të marrë për çështën e shqiptarëve të Çamrisë. Jo më largë se sa para 3 ditësh, më bëri përshtypje, po i referohem prapë Italisë me kryeministën Meloni.
Para 3 ditësh kryesa Meloni shkoi për herë të parë mas 80 vjetësh në zonën e Kapodistrës. Është një zonë ku janë vrarë shumë civil italian, jetë luftë në fundin e luftës dytë botërore, nga partizanët Jugoslav në atë kohë, sigurisht duke thënë atyre që jeni bashkëtorë. Dhe kryeministra e Italisë doli, shkoi në Kapodistrë dhe deklaroi për herë të parë mas 80 vjetësh. Ne tha po heqim kodin e heshtjes për këtë, për kërkuar falje, për këto vitima civile që nuk kishin bënin me luftën asaj kohë. Dhe ky është një rast për të treguar dhe për politikën shqiptare, që politika shqiptare, parlamenti i Shqipërisë, forcat politike, opinioni publik dhe media duhet të heqin kodin e heshtjes për sa i përket për shumë çështje së shqiptarëve çamrisë, sepse më duket si nganjëherë vazhdon një omerta edhe për këtë çështje. Për sa i përket diskutimit që un kam pas me zotin Bardhi edhe me zotin Noka, sigurisht që i kërkoj ndjes, sepse zakonisht to bisedat personale të cilët janë të vazhdueshme un komunikoj edhe me zotin Bardhi edhe me zotin Noka dhe me shumë të tjerë. Nga natyra mundohem që ti kem komunikimet nga të gjitha anët, sepse kjo është konfirmuar dhe nga pala atyre që keni komunikim të përditshëm, po pse u kërkoni ndjes? Kjo është, jo, nuk ka qenë kërkim ndjesë, ka qenë përkundër. Jo, tha tani ju kërkoj ndjes. Ju kërkoj ndjes, po e tregoj këtë bisedë.